Hasan al Basri rahimahullahu thot me një fjalë. Allahu do të e mëshiroft një njeri i cili do të ndalet edhe e llogarit veten, ndalet te gajlet e veta, ndalet te prokupuat pro pro me vetveten e vet. Fa in kana lillahi madha, ndalet me veten dhe mendon. Nëse këto veprat e mia i pa po për Allah, hajde të vazhdoj të para, se kam po për Allah. Wa in kana li ghayrihi ta'akhkhar, edhe nëse kanë bon veprat e mija për jo për Allahun, ndalet, stopon, ndërpritet, nuk vazhdon. pra nalet, unë sot, prej më nëgjes, të imbrome, që ka më për Allah? Mene lopë, si në kimikin, lëverit, nëse ke botin i vej të mirë, vazhdo me të mirën, Po na u dhubila nëse ke botin i vej për shka Allahu e tonë, pash Allahun ndërprejo ma shpetë lovë jamë. Pash Allah në tërpërë më shpetë, më zvashdo me vepra të këshia se ato më lidhen, shpashar në thëmi, se gjunoj një ashtë kuraj bërloku. Nëse nuk e fshin me kuajve, se vetë nuk Po flasë gjunoj e të rive, gjunoj një kuraj virusin kompjuter. Nëse nuk e ban formatin, nëse nuk e hek me ko, ose nuk e nuk e instalon të një antivirus, ato vetë të vinë duke ushtuët, duke ushtu, kur da një ditë, kompjuteri i gjemë më të kaput mëshina. Bëdhe konkrejt. E që me bon? Me ko, mos e le, sa ki i tjef i jotë me pas virus, qash në vetë vetë tonë dhe me pasën, gjunohem. <tihet>